kur cirku vjen në qytet, më të gëzuarit janë fëmijët, dhe këtë herë nuk ishte si ndodhte ndryshe. Me qindra voklush dursak ndoqën brëm live performancat e trupës së cirkut kombëtar, duke i shoqëruar shpeshherë numrat me duart rrokitje, por dhe duke u bashkuar në skenë akrobatëve. E sigurt ishte që të gjithë mezi kishin pritur të ndiqnin shfaqjen. Nuk të heqin shumë akrobacira që bën. Beson se do ngelesh e kënaqur? Po, patjetër, gjithmonë kam ngelur e kënaqur. Kam me pasion. Dhe çfarë të pëlqen nga cirku ke parë herë tjetër? Po. Kam pëlqyer ato akrobatët që u hidhin që stërvishin shumë mirë. Dhe sa po e morë vesh që do vinte cirku në Durrës, si the mame, ku do vinte patjetër? Po. Dhe çfarë shpreson të shohësh sonë do kënaqesh? Po. Mua më tërhoqe shumë muzika dhe është një atmosferë vërtet shumë e bukur. Unë kam qenë edhe një herë tjetër në cirk, është një përvojë shumë argëtuese të shohësh paraqitjet e performuesve. Mua më pëlqen cirku, është diçka shumë argëtuese. Trupa e cirkut kombëtar ka ndërmarrë një tur shfaqjesh, kryesisht në qytetet bregdetare në kuadër të sezonit turistik, rrëfen akrobatja e njohur Claudia Duro. Për të, edhe pas 18 vitesh në skenë, puna në cirkun kombëtar vijon me të njëjtin pasion si ditën e parë. Është shumë e vështirë të ndërthurësh jetën profesionale me jetën familjare, pastaj me shkollën, me të gjitha këto së bashku, por që besoj që nëse ti ke vullnet dhe punon shumë jarin gjithmonë. Pas krizës që ne mund të themi patëm me cirkun, jemi në rrugën e duhur. Gjatë gjithë sezonit veror do të jemi në të gjithë qytetet, kryesisht bregdetare të Shqipërisë, në kuadër të turizmit. Edhe jemi shumë të lumtur mezi e kemi pritur. Për shkak të vështirësive teknike në ambiente të hapura, trupa e cirkut nuk mund të performonte gjithë repertorin e saj. Por kjo nuk ja zbehu magjinë mbrëmjes që shijuan voglushët e Durrësit. Kjo është e disa ta herë që trupa e cirkut kombëtar vjen të performojë në Durrës në dy vitet e fundit. Por shfaqja e mërkurës ishte përshtatur për ambiente të hapura, me numra akrobatësie në tokë e jo në ajër.